Një kështu, një kështu. O vllai, mbyllë pak atë derë. Largohet pak. Ha? Po mirë, nuk flet dot me derë mbyllë, po mbyllë çik. Si të të fol njëri telefon jashtë. Ja. Kush e gjujti këtë galaksin? Kush e gjujti këtë galaksin? Kush e gjujti këtë? Kush ishte se se pash? Ti them faleminderit. Kush e gjujti? O Bisha, futi edhe galaksi tjetër se pash. O Pektis! O biliarder! Sa i fort që ka ky Pektis i vdek familje. Ej, ma bëni gjithë follow Pektisin. Gjithë, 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 gjithë. Gjithë follow Pektisin. O Pektis, ta bëj follow mrapa bro se kam dur të busy. E, se, sa i bët? More Pektis! Ua, qa që e ka kjo bro, ja ka qiro, vdek familja. O Pektis, futja e avion vllai tat. Futja e avion për azerit tat, vdek familja tek avion. Pektis, karë, di si do dalim këtu si ato indian. Pektis, Pektis, Pektis. Po shive tani e. Ju sa e keni bëja, keni shkërdhyr, o. Hajde, po, hajde. Te kërkon mami, thot, ore vëlla. Po shko Bisha, po të kërkoj mami, shko, shko, shko direkt. Kush e? Ti je po kush, pse çka ka, është tur me gjumë mami. Sta kush kërkon. Po qa i theje vllai? Mori plaku. Po plaku, shko Bisha, se është turp me të thirr familja, duhet shkosh direkt. Mos u bëj çuni keq, e hajde prapë se këtu jena ne. Hec vrap. Hec o vllai. Hec i qif, sa vjeç je? Kush? Ti. 20. Pa e s'është turpi qif sharë me thirr plaku në shtëpi duhet me shku direkt. Kudo që t'jesh, kudo që t'jesh Bisha, me rob shtëpi se i kena bërë gjithë, po për plakun, për plakun do t'i lësh gjitha kështu stop e ti ikësh direkt. Dek familja. Bojni e di. Ligjet e rrugës. Bo! Si janë të rrugës, janë të familjes. Ej, o shiro, pse u lodha plak, janë të më dhëmë këmbët. Na duhet çik barut tash. Barut. Po merri dy Merri copë nga ato shotë, kuqe. ore. Hajde. Merë këto grek. Bje, Jo, e, pa jo, jo, sa qa- shumë ajo i lëndoma e kot. Kush ma Ipi gjujti? Zeus kjo, ipi njoni Ipi Zeus njëri. Na, O çuna, do ma gjuj njëri avion, qa do bëni? Jo këtë, jo këtë. Ishte kjo, no, si bëu valla. Hidh. Zeus janë ato, hidh. O galaksi, o gres! Kush, o të shihër, pse më tremet më rrugë. Tha shona plasi. Kush e gjujti? Kush e gjujti galaksin? Kush e gjujti galaksin? Kush jeti o vllai? Ma gjuj dhe galaksin. Tre galaksi thot. Kush e gjujti këtë galaksi? Luan, po Luan se gjun dot njeri se me gjujt Luani qiva rop të zhvesha. E hoqa hi ai qiva motrën bluzës e grisa ja shkërdheva rop. Kush e gjujti galaksin? Gjuj edhe një o vllai se s'pash. Oj Elbasani. O broja im. Respekte ti të rujt Zoti se ti e karder më ke suportu që para 100 vjetësh vdek familje, 100 e ca vitesh. Ej, po sikur të marr një sekond t'ja fus kështu të gjitha, po s'marrin. Marrin. marrin. Po s'marrin gjitha Do jo. të kesh dy të marrin. U bje dy copra, Jo bje me dhe bok një njëri. Kush ka i Zeus bje tjetër? dhe i Zeus tjetër se ja jap si këtë mëdhej. Na, si nuk zgjat Si si shumë ajo. tashi kur i kërkoja unë si jepshi do tashi që thash e jap dhej, na thojnë gjithë. Ej, bjerë edhe një. Po s'marrin gjithë, ja doj çik barut do. Po shkele me komat e Zeusën. Okej. Një sekondë valla. Me kohë o grek. Një sekondë, një sekondë. Bjere i tjetër kështu. Po hiqeni nga aty. Edhe ta test fiti. Besoj se duhet nesi tash, e? Po më si që to fitilët, lej aty anësh. Sa veta janë live? 8500. Çoje pra live-in 10000. Eci për 10.000. 8.600. 10.000 o mafja, se më ngel hatri. 9100. Ja se i qenë 10.000. 9300. Ecim! Ja 9300, prit 9400. Bam! Ha, sa vetë ajo? 9600. 9700. 11.000. Sa janë? 400. Ha, 10.000 e burr mo. Qifshi mbyll. Po çuna ma gjuni avion mër burr. Ka avion mo. Qa janë këta kështu, këta hallexhit e mi. E ja, do ma gjuni avion në çuna, për zotin ma gjuni avion. Ja gjujtë një lule. Kush ma çoi atë lul, atë zemrën? Dejnë 500 pik për menë të emri. Kush është ai që? Kush gju 500 pik për menë të emri. Ja, ja, hiqe qa janë këto, hiqe çik këto kartona. Hiqe këto kartona. Po telefon. Ta marrë telefonin se Ke le, vaj. le, le, le. Le sa hodhe për qef ti. Llogaritë sa janë këto tash të gjithë si ky. Që do nisën tash të gjithë. E, a do ma gjuni avion ajo mër burr, qa jeni jo kështu? Okej, tre galaksi, kush do mi gjujt tre galaksi? Kush e gjujti këtë? Shive që kush e gjujti? Ja iku emri, ha? Pa, pa, Kush e pa. gjujti? Shive Ja pe- ta gjudhe i tjetër, I prit. them faleminderit mër burr. Gjudhe i tjetër. Ha, faleminderit. Sa veta janë live? Sa veta janë live? Dynisha. 11. Hajde, çoj 15.000 dhe e neza direkt edhe këtë. Shpejt, jepni të gjithë i share. Sa like kanë bë? 8 milion. O çuna, futjani gjithë me like, gjithë me like. Thuj, e bëj pak pin, shiko mu. Atje lart, këtu lart e këto? A shikon këtu? Tu ke emri. Bëj, mos shtyp gjë. Jo, Po ta bësh like pa vazhdim, fillon e mbushet ai shiriti. po. Edhe tash i lej një minuti, edhe shikoja kur do shtypash aty del ai që ka bërë më shumë like. Kush bën më shumë like, ta bëj pin 30 sekonda, ti bëjnë gjithë follow, pastaj tjetri, pastaj tjetri. Okej, hajde, si them. Gjithë like. Se të marrin dhe çunat follow gjithë, se janë tu na njek gjithë për zotin. Sa veta janë live? 11.600, 11.700, Hec çuna, hec, share, share, share. 11.800, Sa milion like? 8.000, 8 milion e 300. Po di me lexu ti karin ti. 8.4 milion. Bëj, shikoj që kush është, bëje pin njërin që ka bë. Aty lart, po vlla. Po Prit ja bëj pin, a vlla i pin, tak, e bona njomin. Ha, kështu. Dal ta bëj un pin njërin. ti e fare, po. Jo, orë, si me fik live-in si jam varikar sot. Ja, ky. Ky kishte bë like më shumë. Vallaj. Le këtë 30 sekonda. O pektis. Ky kishte bë like më shumë se të gjithë. Le 10 sekonda këtë 30 sekonda ti bëjmë follow, pastaj bëj tjetrin, gjithë me radhë. E, s'ma gjujtë ti avion me shif sharo. S'kan lekë. O çuna, like, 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 ec, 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 10 milion like edhe nesa. Barikari. E s'bëni gjithë like se e nesa. I këqoj telefonin e karrike tash, ec. Hajde ta çojmë telefonin e karrike se do flasi. Bjerë karriken dhe herë. Like. Me këtë. Veç me like, veç me like. Bjerë këtu mafia. Bjerë karriken këtu, se çojmë karriken e këtu. A duket mirë këtu? Duket e duket. A duket mirë? Ër mu po më hajt bukë ishin shërop, s'kena ç'a me hëngër. Po ja harë, apo ja për qenë. Hiqe këtë, o mafia, hiqe këtë. Hiqe këtë, hiqe këtë, mirë me vete. O Gres, rrezu, se rrezu mirë. Pra, E gjallë. Unë karate koma, re, sa më ka vrë, ka shiro. Jena gjallë. Unë mund të koma më ka rë, sa më ka vrë, ka shiro. O qia rob ka përcëllu komplet. Unë më atë koma, rë. Sa më ka vrë, ja ka Ja ka qiro. Ta plas një për show. Shimi grisi tut atë fshirja. Ka se qifsha rob. Ka ftohtë kjo. Ka ftohtë. Për show, ha? Bam. Ka se... E, ma e kishte e se Pra, më leti ja. Ha? Shikoni për show, ha? Prit. Pat, bravo. Gjiganda jeni. Për Greca. Për show, ha? Ti, dhe ty për show. Qofin pat. Për shokun. Plagë, çfarë ka bërë? Shia. Thash nisëm me zë. A jam a jam kriz që mbrapa nga rroba? Jo. Ja. Jo, më. Po plagë, di si kam këmbë shenja shenja. Po pse mirë xuni aty në cek? Ma mund të koma, rë. Të futën aty në Po cep? plagë, di si më ka bërë mbrapa shenja shenja vdek familja. Vallaj. Pulla pulla. Nuk zinxhirë në ndërshminë se letë në. Për shiki flokët e. Ora, hajde hiqi pak këto pinat, kush i bën këto pinat? O, si më ka bërë, o plak, shia rob. Qa me zë usa, o vlla, unë a Qa qenë... nga sipër mu. Po si nga sipër, o plak. Shiro, ja fundi dorën, me janë barot. Sa ora? Akoma s'ka shku u përcëllun flokët, shife që. Që zgjati 3 orë. Shkoj e pres të pres vinë. Ora se prek do dyqani, qa ta mbyll dyqani, s'ka me çaj kap se kam durt mund. Po këto sa cop kanë. Sa gramë, ka bërë. 10 cop. Del tym nga flokët. Vaj karë. Hapë një I ka përlesh kari. Kjo është Y, si si që kam bërë këtu gjithë gjak, o kar. 18 Si gram. si që kam bërë këtë gjithë gjak. Shi. Jo, gresh. O kar. A kemi kështu në jodio? Jo, jo. A di me dhënë makinës ti? Po, e, Por, hajde të qymë ne. Hajmë Duhet njëri- jo, jo, hajmë çon shoh. njëri spital, mbyllë sekond live. Jo, jo. Ose që kam çan, mbyllë çik live-in o kar, çaj jo jo. Le këshur. Mbyllë them o kar. Le këshur. Fike live-in o kar. Po, po prita figin. Fike çik o kar. Hajmë çon njëri spital. Prita vlla. Herë fike tamam. Pret gjak konkret. Kush i jep makinës ti? Po. Hajmë çon 2 sekonda në spital. Ta figin? Hajmë çon njëri spital. Prita vlla. Herë fike tamam. Pret gjak konkret. Kush i jep makinës ti? Po. Hajmë çon 2 sekonda në spital.